أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hitbën e gjumas para dy javësh ju tregoja rreth sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe po flisja për Hazrat Saad bin Abi Waqasin. Dhe edhe sot do të tregoj disa të dhëna të tjera rreth të njëjtit sahab. Po flisja për një betejë në të cilën ai kishte marrë pjesë. Gjatë asaj betejë bashortja e Saadit Hazrat Salma binti Hafsa pa një të burgosur që ishte i prangosur, kishte mall të merrte pjesë në këtë betejë, edhe ai quhej Abu Mahjan Saqfi, të cilin Hazrat Omeri radhiyallahu anhu e kishte dëbuar nga Medina për shkak se kishte pirë alkool. Kur erdhi këtu në betejë, edhe atje piu alkool, edhe për këtë krim Hazrat Saadi e kamzikoi edhe i vuri pranga. Abu Mahjan i kërkoi sklavës së Hazrat Saadit Zahras ti lironte prangat që ai të merrte pjesë në betejë, dhe tha për Allahun, në qoftë se shpëtoje, në qoftë se mbetem i gjallë, kthehem edhe do të prangosem përsëri. Sklavja e pranoi dhe ja liroi prangat. Abu Mahjani hipi në kalin e Saadit edhe u drejtua fush betejës dhe u fut në radhët e armiqve dhe drejt e në zemër dhe sulmoi elefantin e bardh kryesor të armikut. Hazrat Saadi që tek po e shikonte kuptoi që kali ishte ati dhe kuptoi që ishte Abu Mahjan Saqfi, të cilin ai kishte prangosur. Hazrat Saadi në atë kohë ishte i sëmur dhe nuk mori dot pjesë vet, por nga lart shikonte gjithë betejën. Sidoqoftë, betejë vijoi për 3 ditë dhe kur përfundoi Abu Mahjan Saqfi u kthye dhe përsëri u prangos. Hazrat Saadi e liroi Abu Mahjanin duke marr betimin prej tij që ai nuk do ta përsëriste pirjen e alkoolit. Abu Mahjani u betua, pra premtoi. Në një vend tjetër ky rrëfim përmendet që Hazrat Saadi këtë ja dërgoi Hazrat Omerit si ngjarje. Atëherë Hazrat Omeri tha që në qoftë se ky do të pendohet nga pirja e alkoolit dhe nuk do të heqë dorë përgjithmonë nga alkooli, domethënë për të ardhmen, atëherë do ta lironi. Edhe Hazrat Saadi veproi në të njëjtën mënyrë. Këtë ngjarje Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar alayhis salam gjithashtu e përmend. Këtu përmende sklavja e Saadit ose e gruas së Saadit, ndërsa këtu Hazrat Kalifi i dytë e përmend gruan e Saadit. Ai thot që Hazrat Saad bin Abi Waqas ishte një prej sahabëve kryesor të profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Omeri në kohën e tij atë kishte caktuar komandant kundër ushtrisë iranianëve ose persëve. Rastësisht aty i doli një pucër në kofsh edhe që nuk u shrua për një kohë të gjatë. Dhe gjatë betejës kur ai ishte i sëmur për shkak të asaj pucre, ai nuk merrte dot pjesë në betejë,
Dhe më në fund ai mendoi që po të mbetëm i shtrirë në shtratë, dhe nëse ushtria do ta shoh që unë nuk jam aty, do ta humb guximin. Edhe për këtë arsye ai vendosi një fron në një pemë, mbi një pemë, siç në vendin ton bojnë njerëzit për të ruajtur pemishtet. Edhe ai ule aty në mënyrë që ushtarët të shikonin që komandanti ishte i pranishëm. Gjatë kësaj periudhe ai mori lajmin që një prej prisve arab kishte pirë alkool. As kalifi dy thotë që Islami e kishte ndaluar pirjen e alkoolit, mirë po arabët kishin si vezë, dhe sidomos ky prijes arab i cili kishte vetëm 2-3 vjet që kishte pranuar Islamin, dhe një vezë kaq i vjetër nuk i zakonisht ose nganjëherë nuk parahiqet për 2-3 vjet. Edhe kështu siç ky prijes nuk e kishte hequr dot, edhe kishte konsumuar alkoolin një ditë. Sidoqoftë, Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas kur e mësoi lajmin që ai kishte pirë alkool, ai e burgosi. Gjatë asaj kohe, e sidomos në atë vend, nuk kishte në një burg ku ai ta burgoste në mënyrë të mirëfillt, por thjesht zgjodhi një dhomë, e futi atje, e prangosi dhe aty do të vendoste caroje, dhe kështu ka vepruar pra Hazrat Sa'di në rastin e këtij muslimani arab, që ishte edhe një prijes në fakt. Ai vit në historinë e Islamit quhet viti i vështirësive, sepse muslimanët patën humbje të mëdha në betejë. Në një vend tjetër, ushtria islame u trem, kuajt e ushtarëve musliman u trembën për shkak të elefanteve të ushtrisë kundërshtare, dhe ata rendën në drejtimin e kundër, aty ishte një lum edhe kuajt u hodhën në lum, arabët nuk dinin notë edhe shumë muslimanë u mbyten aty. Për këtë arsye, ky vit quhej viti i vështirësive. E tani ky musliman që ishte në një burg, muslimanët kur ktheheshin në darkë nga betejë, uleshin pranë dhomës ku mbete ky, dhe ankoheshin ose tregonin hallin se sa shumë kishin humbur në betejë. Ai pavarësisht se ishte kishte këtë dobësi që pinte alkool, por ishte guximtar i madh, ishte edhe luftëtar. Ai nuk duronte dot humbjen e muslimanëve. Kishte dashuri të madhe ndaj Islamit, dhe duke dëgjuar këto lajme, ai lëvizte në kafazin e vet siç lëviz një luan në kafazin e vet. Dhe këndonte vargje që kuptimi i tyre është që sot ishte koha që ti duhet të ishte në fushbete dhe të jepje kontributin tënd. Gruaja Hazrat Sa'dit, që ishte një grua guximtare gjithashtu, e dëgjoi klismat e këtij, dhe një ditë pa që nuk kishte roje, dhe i tha: e di që pse Sa'di të ka burgosur apo jo? Në qofë se unë do të liroj ty, edhe në qofë se do të marrë vesh Sa'di këtë lajm, ai nuk do të më liroj, por unë dua që ti du të dalësh nga ky burg edhe duhet të shërbesh Islamit. Ai i tha gruas së Sa'dit: më liro edhe të premtoj, të jap fjalën që pasi të mbaroj betejën, në qofë se mbetemi gjallë, kthehem edhe përsëri do t'i vër pranga vetes. Edhe kjo grua e donte shumë Islamin dhe flijohej për të. Ajo e liroi atë. Dhe ky person u fut në fushbetejë dhe rrëfteu një trimëri të tillë që ushtria islame, që deri tani e zmbrapse duke parë trimërinë e tij, përparoi dhe Hazrat Sa'di e dalloi. Dhe më vonë tha që sot pash atë njeri cilin e kisha prangosur për shkak se të kishte pirë alkohol, pavarësisht se ai kishte mbuluar fytyrën, por unë e di shumë mirë mënyrën e tij të sulmuarit dhe shtatin e tij. Unë do të kërkoj njeriu që e ka liruar dhe do ta ndëshkoj rënd atë. Edhe aty ishte edhe gruaja e Hazrat Sa'dit radhiyallahu anhu, e cila kur e dëgjoi këtë fjalë, ajo u zemrua dhe tha: si s'të vjen turp ty që ke mbetur i paaft dhe si sëmur rin këtu te pema? Edhe një njeri që u fut dhe ka shpëtuar ushtrinë e islame dhe ka mundur ushtrinë e armikut, po e qorton atë, ndërkohë ai nuk e kursen as jetën e vet. Unë e kam liruar këtë
të burgosur, bëje çfarë të duash. Pra, ishte kjo ngjarje që Hazrat Kalifi II tregonte në mënyrën e vet përpara grave ahmediane në një thelim të tij, edhe duke treguar këtë ai u drejtua grave ahmediane duke thënë se ja këto janë sakrificat që kanë dhënë gratë muslimane në historinë e Islamit. Prandaj, duke u drejtuar atyre, tha, edhe sot gratë ahmediane duhet të vendosin këta shembuj. Në vijim duke treguar një ngjarje tjetër po të sakrificës së grave, Hazrat Kalifi II thot, përsëri duke u referuar Hazrat Zaid, më falni, Hazrat Saad bin Abi Waqqasit, një prej sahabeve të profetit, pra sahabe grua, Hazret Khansa, e cila ishte edhe poete e shquar, sakrifikoi 4 djem në këtë betejë. Khansas bashorti dhe vëllai kishin vdekur kur ajo ishte e re, dhe Khansa me shumë vështirësi kishte rritur djem të vet. Në ditën e fundit të luftë të betejës Katsia, ajo i tha djemve, o bitë mi, ju vetë keni pranuar Islamin dhe vetë keni bërë hijretin. Për atë Zot, përveç të cilit nuk ka asnjë Zot tjetër, unë jam përpjekur gjithë jetën që t'ju rris, që t'ju edukoj. Mbajni mend që ahireti është më i mirë se sa kjo botë. Sot në luftën që ju po bëni, jini të qëndrueshëm dhe kini druajtjen ndaj Allahut, edhe ju do të shikoni, kur do të shikoni që lufta është e përgjakshme edhe armiku po bën gjithçka për t'ju mundur, atëherë ju përfituroni ahiretin tuaj edhe hidhuni me gjithë shpirt në betejë. Djemët e Khansas e zbatuan porosin e Amës dhe duke luftuar me trimëri ranë dëshmor. Atë natë, përpara se të perëndonte të dielli, në Katsia ishte flamuri i Islamit. Asaj i thanë që katër djemët e tij ranë dëshmor. Ajo falenderoi Zotin duke thënë që Zoti u dha mundësinë të bëhen dëshmor në rrugën e drejtë dhe shpresoi se Allahu do t'i mëshirojë ata në botën tjetër. Pasi qëluan Katsian, ushtria muslimane vijuan drejt Babilonis. Babilonia, që ishte një prej qyteteve të vje të lashta të Irakut, është ai ku sot gjendet Kufa, qyteti i Kufës, pra. Edhe kjo gjë përmendet edhe në Kur'an, pra ky qytet, duke referuar Harutit dhe Marutit, dhe në librin Majmaul Buldan thuhet që mushtria islame, pasi e qëluan edhe atë, vijuan dhe u vendosën në një qytet tjetër që quhet Kusa. Ky ishte ai qytet ku ai vendbanim ku Nemrudi kishte burgosur Hazrat Ibrahimin alayhis salam, dhe ai burg akoma ishte në gjendjen e vet. Dhe Hazrat Sadi, duke par atë, recitoi ajete tilkal ayyamun udawiluha bainan nas, këto janë ditët që Allahu thotë që ne i ndrojmë mes njerëzve në mënyrë që ata të marrin, të kuptojnë këshillën. Pasi vijuan Matej, mbritën në një vend tjetër që quhet Dubara Sher. Në librin Muajjamul Buldan, ky qytet ishte emrin Bohore Sir, dhe ajo, ky qytet ndodhet në afërsi të Medajnit, dhe aty Kisra mbante një luan të egërsuar. Kur ushtia e Sadit mbriti këtu, ata lëshuan luanin. Luani ju vërsul ushtris, dhe vëllai i Hazret Sadit, Hashim bin Abi Qas, e sulmoi luanin në atë formë që ai ra në vend.
Në të njëjtën betejë vijoi edhe Madaini, pra në drejtim të Madainit. Në Madain ishte edhe froni i Kisras, ku ai kishte kështjellat e tij të bardha. Në mes ishte lumi Dajla dhe iranianët, pra preset i kishin hequr gjitha, kishin ndjekur gjitha urat. Dhe Hazret Saad bin Abi Waqasi, duke bërë thirrje muslimanëve që të hidheshin në lum, ata u hodhën në lum dhe perset, duke i parë këta luftëtar të fuqishëm, humbën guximin dhe filluan të lëshonin britma, që duke thënë se erdhën djajt, erdhën djajt. Dhe muslimanët morën kështjellat e Kisras, edhe kështu plotësua profecia e profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilën ai e kishte bërë duke gërmuar Hendekun gjatë betejës së Hendekut, duke thënë se Zoti më ka treguar që kështjellat e bardha të Medainit do të më jap mua. Atëherë, duke parë këto kështjella, Hazrat Sadi recitoi ajetet e surës Duhan: kam teraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Mesan sa shum pemishte dhe burime ata kan lëshuar pas, sa shum vende të nderuara kan lën pas, të në të cilat ata kënaqeshin, bënin qejf dhe më pas i lanë të braktisura. Kështu ndodh dhe ato pastaj ne i trashëguam një populli tjetër. Sidoqoftë, pas kësaj Hazrat Saadi i shkroi Hazrat Umerit që të lejonte të avionte misionin më tutje, por Hazrat Umeri nuk e lejoi dhe tha që të qëndronte atje dhe të merre me mbashtimin dhe organizimin e Kufës. Kështu që Hazrat Saadi zgjodhi Madainin si qendër të tij dhe filloi organizimin e këtij vendbanimi, këtij qyteti. Bëri regjistrimin e popullsisë së Irakut, vendosi godina dhe planifikoi një qytet të tërë. Dhe gjithë kjo tregoi që Allahu i Madhrishëm Hazrat Saadit, përveç taktikës së strategjisë luftarake, i kishte dhuruar edhe organizimit të qyteteve, pra të qeverisjes popullit. Pra muslimanët jo thjesht që çluan këto qytete, por edhe u kujdesen për mbashtimin, për qeverisjen e tyre. Pastaj Hazrat Saadi ka edhe meritën e ngritjes një qyteti të ri që quhet Kufa. Muslimanët ose arabët në Madain nuk gëzuan shëndet. Klima e Madainit nuk ju përshtat arabëve. Dhe për këtë arsye, duke marr leje nga Hazrat Omeri, Hazrat Saadi zgjodhi një tokë që më vonë do të bëhet qytet, e i quajtur Kufa. Në fillim aty ishin barake ushtarake ku ishin qëndruar rreth 100,000 ushtar musliman, dhe Hazrat Saadi atë e zgjodhi për të vendosur këtë qytet. Dhe u ndërtuan lagje të ndryshme ku u sistemuan fise të ndryshme të arabëve, dhe në mes të qytetit u ndërtua një xhami e madhe e cila kishte kapacitet që aty të falin 40,000 besimtar njëkohësisht. Ky ishte një qytet i planifikuar dhe ishte ngritur pikrisht nga Hazret Saad bin Abi Waqasi. Pran xhamis u ndërtua godina e Betul Malit, dhe aty ishte ndërtuar edhe një kështjell që do të quhej më vonë kështjella e Saadit. Pas kësaj u bë betejë në Havand në vitin 21 pas Hijretit. Persët në pjesën jo arabe të Irakut filluan përgatitje
për të luftuar kundër muslimanëve dhe për të rimarë vendet e tyre të humbura. U mblodhën 150,000 ushtar pers për të luftuar kundër muslimanëve. Hazrat Sadi e njoftoi Hazrat Omerin. Hazrat Omeri, duke u këshilluar nga këshilltarë tjerë, caktoi Irakun Hazrat Numan bin Makrin Mazniun si komandant të muslimanëve. Hazrat Numani në atë kohë ishte në Kesker. Keskeri ishte zona që shtrihe nga Nahrvani deri në Basra, ku dhjetra qytete ose më falni fshatra ishin. Siqoftë, Hazrat Omeri urdhëroi që të mbrinten në Havend. Si që thash, perset ishin 150,000, kurse muslimanët ishin 30,000. Hazret Numani renditi ushtrin dhe ju dhëzoj që në qofë se unë do bje dëshmor, atëherë Huzaifa do të jetë komandant. Në qofë se a i do të bje dëshmor, do të jetë filani komandant. Edhe kështu a i renditi 7 komandant që do të ngrieshin njëri pas tjetrit. Dhe më pas ju lutu Allah, forcoje fen tënde, ndimoj besimtarët e tu dhe jepi mundësi, jep më mundësin që të bie dëshmori pari. Një rëfim tjetër thot që ai u lutë o Allah, sot më jep prejen e syve ku unë të shof nderin e islamit dhe unë të bie dëshmor. Filloi beteja dhe muslimanët luftuan me kaq trimëri sa që përpara se të prendonte dielli, ata e morën fush betejen. Dhe pikrisht në këtë betejë ra dëshmor Hazret Numani. Në këtë betejë u burgos edhe Abu Lulu Firoz, i cili u bë sklav i Hazret Mughira bin Sheba. Dhe ky sklav është pikrisht ai që më vonë do të bënte sulmin vdekjeprurës ndaj Hazret Omerit radhiyallahu anhu. Hazret Omeri i shkroi emirit në Havendit që në qoftë se muslimanët do të fitonin betejën, atëherë 1/5 ata të mbanin pra plaçkat e luftës, 1/5 e tyre të mbanin për Betul Malin, edhe të tjerat të shpërndanin mes muslimanëve. Edhe në qoftë se muslimanët do të vriteshin, atëherë Hazret Omeri tha se toka të ishte më mirë për ta, pra si varr do të ishte më mirë për ta. Njëherë tjetër, banorët e Kufës ju ankuan Hazret Omerit radhiyallahu anhu për namazin e Hazret Sadit. Hazret Sadi, Hazret Omeri me njëherë ngriti një komision hetimor. Komisioni hetimor nëzori përfundimin që ankesat ishin të pasakta. Sidoqoftë, Hazret Omeri e thiri Sadin në Medinë, edhe ky rëfim përmendet në Sahih Buhari gjithashtu. Jabir bin Samra rëfen që banorët të Kufës dërguan ankesën tek Hazret Omeri radhiyallahu anhu për Hazret Sadin që ai ta pezullonte atë, dhe Hazret Omeri kështu bëri dhe në vend të tij caktoi Hazret Amarin. Banorët të Kufës gjithashtu thanë që Hazret Sadi nuk e drejtonte namazin siç duhet. Hazret Omeri e thiri Hazret Sadin dhe i tha, e pyeti, o Abu Ishak ishte nofka e Hazret Sadit, o Abu Ishak, pse dëgjoje ankesën për ty që ti nuk e drejton mirë namazin? Hazret Sadi tha që unë atyre u drejtoja namazin e profetit sallallahu alaihi wasallam, kure udhëheqja namazin e jatsis, dy rekatet e para i zgjasja, dy rekatet e fundit i shkurtoja. Atëherë Hazret Omeri tha, o Ebu Ishak, pra o Sad, unë kështu shpresoja prej teje. Më pas, Hazret Omeri dërgoj disa njërës bashkë me Hazret Sadin në Kufa, në mënyrë që ata të bunin hetimin në mënyrë të plot. Ata nuk lanë asë një gjami pa pyetur në masfalësit rreth Hazret Sadit, të gjithë një zëri lavdronin Hazret Sadin. Më në fund, ata shkuan në fisin Banu Abbas, edhe në gjamin e tyre njëri prej tyre ungrit i cili quhej Usama bin Qatada, edhe që kishte nofkën Abu Saada, ai tha, nga që ju na keni dhënë betimin që ne të tregojmë të vërtetën, atëherë unë ju them, Saadi nuk shkonte me ushtrin edhe nuk shpërndante plaçkat me drejtësi, pra këto ishin akuzat drejt për drejta. Hazret Saadi u habit duke dëgjuar këto ankesa dhe tha, për Allahun, unë do të bëj tre lutje,
O Allah, në qoftë se ky që është ngritur kundër meje është gënjeshtar edhe është ngritur për të marrë famën, atëherë zgjatja jetën dhe bëje nevojtar hallëgji gjatë gjithë jetës. Dhe më vonë kështu ndodhi që ai jetoi gjatë, edhe kurdo që dikush e pyeste si është, ai thoshte se jam hallëgji dhe më ka rënë mallkimi i Sadit që unë e akuzova në mënyrë të gënjeshtër. Abdul Malik thot që unë e kam parë atë njeri, gjendja e tij ishte që nga pleqëria e thellë edhe vetullat i kishin i mbulonin syt, dhe prapë se prapë gjendja e tij morale ishte që ai nëpër rrugëve ngacmonte vajzat. Kjo gjithë kjo ngjarje përmendet edhe në Buhari. Sidoqoftë, këto ankesa e lënduan shumë Hazret Sadin dhe ai tha: unë jam i pari prej arabëve që hodhi shigjet në rrugën e Zotit. Dhe ne kur shkonim bashkë me profetin sallallahu alejhi dhe sellem për luftra, për betejë, gjendja jonë ishte që ne nuk kishim diçka për të ngrënë përveç qetheve të pemëve. Gjendja jonë ishte e tillë që kur dikush nga ne bënte jashtëqitje, bënte sikur ka kërdite e dhive. Dhe tani është situata që ky njeri që pra po fliste pikërisht për këtë akuzusin Banu Asad bin Khuzaima më tregon mua etikën e Islamit. Kështu që un kështu pas kam dështuar edhe vepra ime ka rënë dhe po këto po këta po thonë se un nuk po e drejtoa kam namazin siç duhet. Pra këto akuza e kanë lënduar Hazret Sadin shumë. Në vitin 23 pas Hijretit, kur Hazret Omeri u sulmua, atëherë disa njerëz pyetën Hazret Omerin që të caktonte dikë, që të emëronte dikë si kalif. Hazret Omeri caktoi një bord një komision të zgjedhjeve ku ishin Hazret Osmani, Hazret Aliu, Hazret Abdurrahman bin Aufi, Hazret Saad bin Abi Waqqasi, pikrish sahabi në fjalë, dhe Hazret Zubair bin Awami, dhe Hazret Talha bin Ubaidullah. Dhe Hazret Umeri tha, zgjidhni njërin prej këtyre dhe bëjni atë kalif, sepse këta janë ata të cilëve Hazret Profeti sallallahu alejhi dhe sellem u dha lajmin e xhenetit që në këtë botë. Dhe tha, nëse Saad bin Waqqasi do bëhet kalif, ai do të jetë kalif. Edhe nëse do të zgjidhet dikush tjetër, ai le të marrë ndihmën e Hazret Sadit, sepse un atë nuk e kam pezulluar, sepse ai ishte i paaft. E as për arsye se ai ishte i pandershëm. Kur Hazret Osmani u zgjodh si kalif, atëherë ai Hazret Sadin përsëri e caktoi guvernator të Kufës, në të cilën ai do të qëndronte edhe 3 vjet me radhë. Më pas Hazret Sadi pati një mosmarrveshje me Hazret Abdullah bin Masudin, i cili ishte kryetari i Beitul Malit, edhe atëherë Hazret Osmani përsëri e pezulloi Hazret Sadin. Pas këtij pezullimi, Hazret Sadi u kthye në Medinë edhe u mbyll në shtëpi. Kur filluan trazirat kundër Hazret Osmanit, prapë se prapë ai nuk doli. Një herë gjatë kësaj trazire Hazret djali i Hazret Sadit e pyeti: o ba, çfarë është ajo që të ka pengur nga xhihadi? Hazret Sadi ju përgjigj: un nuk do të luftoj derisa do të më sjellësh një shpatë e cila njeh dallon besimtarin nga qafiri. Këtu muslimanët po vriten nga muslimanët. Në një rëfim tjetër thot, Saadi tha që më sill një shpatë që ka sy e që ka gjuhë që të më thot mua se ky është besimtari e ky është qafiri, sepse unë gjithmonë kam luftuar kundër qafirve. Në librin Sunan Tirmizi thuhet që Hazret Saadi gjatë trazirave të Hazret Osmanit tha që unë betohem na, unë dëshmoje se i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që së shpejti ju do të keni një trazir në të cilën ai që do të jetë i ulur do të jetë më i mirë se sa ai që do të jetë në këmbë, edhe ai që do të jetë në këmbë do të jetë më i mirë se sa ai që do të heci, ndërsa ai që do të heci do të jetë më i mirë se sa ai që do të vrapojë. E dikush pyeti në qoftë se nuk do të marrim pjesë në këtë trazir, si do të jetë situata në qoftë se trazira do të vijë në shtëpinë time? Hazret Sadi ju përgjigj: atëherë ty të takon e drejta
e vet mbrojtjes, edhe ti të bëhesh si Ibni Ademi, pra të mbrosh veten, por jo për të sulmuar apo për të vrarë kundërshtarin. Gjatë periudës së kalifatit të Hazret Osmanit radhiyallahu anhu, kur filluan trazirat, sahabët bën përpjekje të mëdha për ta qetësuar këtë trazir. Dhe duke treguar këtë, Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon që, pra Hazret Kalifi i dytë i Mesihut premtuar alayhiselam, shumica e sahabëve tashmë nuk kishin mundësi të mblidheshin pranë Hazret Usmanit. Megjithatë, ata vijonin përgjegjësinë e tyre sipas për shkak të situatës. Ata ishin ndarë në dy pjesë, ata që ishin të moshuar dhe që kishin ndikim në fjalën e tyre mes njerëzve, ata merreshin me këshillimin e njerëzve, dhe kurse të tjera që ishin të rinj qëndronin afër shtëpisë së Hazret Usmanit duke i bërë roje. Dhe në gjematin e par ishin Hazret Aliu, Hazret Saad bin Abi Waqqasi, të cilët ishin të parët që u përpoqen për të shuar trazirat. Edhe pas Hazret Osmanit, edhe gjatë trazirave të Hazret Aliut, Hazret Saadi përsëri qëndroi i tërhequr. Njëherë në një rëfim tjetër thuhet që kur mosmarrveshjet, konflikti u thellua mes Hazret Aliut dhe Amir Muavijas, atëherë Hazret Amir Muavija dërgoi letra tek tre sahab, të cilët ishin Hazret Abdullah bin Omeri, Hazret Saad bin Abi Waqqasi, pra sahabi në fjalë, dhe Hazret Muhammad bin Muslima, duke bërë thirrje që ata të ndihmonin kundër Hazret Aliut. Atëherë të tre refuzuan, kurse Hazret Saadi, Amir Muavijas, i ktheu përgjigje me këto vargje: Muavija do da u këtaj aja vëlej salama të gjiu bihi dëvau, aja do uni Abu Hasanin Ali falem ardud alejhi ma jesha wa kultula atini sejfen basira të mizu bihi ladavëto wal velau atat ma u fil ladhi aja alijen ala ma qad tamita bihi al-afa la yawmun minhu khayrun minka hayyan wa maytan anta lil mar'i fada'hu. Përkthimi i këtyre vargjeve është: o Muavija, sëmundja jote është e rënd, sëmundja jote nuk ka ilaç, a nuk din që Aliu, edhe Aliu më thiri për të luftuar në për krahti, edhe unë nuk e kam pranuar, edhe i thash të më jepte një shpatë që të kishte sy, edhe ajo të më dallonte muslimanin dhe nga qafiri. O Muavija, ti shpreson që unë që nuk e kam pranuar ftesën e Hazret Aliu do të pranoje ftesën tënde? Ndërkohë, një ditë e Hazret Aliut është më e mirë se sa e gjithë jeta dhe vdekja jote, edhe ti po më thërret që unë të luftoj kundër atij personi. Kjo përmendet në Asadul Ghaba. Në një rëfim tjetër thuhet që njëherë Amir Muavija e pyeti Hazret Saadin që çfarë të pengoj të luftosh kundër Hazret Aliut ose të thuash kundër Hazret Aliut. Ai i ktheu përgjigje duke thënë se janë tre gjëra që profeti sallallahu alejhi wasallam ka thënë: në qoftë se unë do të kisha njërën prej tyre, ajo do të ishte për mua më e mirë se sa deve të kuqe, pra shumë deve të kuqe. Pra për shkak se Hazret Aliu ka këto tri gjëra, unë kurse si tha nuk mund të akuzoj atë. E para ishte ajo, e kjo që profeti sallallahu alejhi wasallam një herë gjatë një betaje, kur ishte për të nisur nga Medina, e la Hazret Aliun kujdestar të Medinës, edhe Hazret Aliu pyeti: o i dërguari i Allahut, po më lën me gratë edhe me fëmijët? Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alejhi wasallam tha: o Ali, a nuk je i gëzuar që lidhja jote me mua është e njëjtë që është ajo e Musait me Harunin? Vetëm se
pas meje ti nuk ke pozitën e profetit. Edhe e dyta është që ditën e betejës së Khajberit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pyeti që un flamurin e Islamit do t'i adhuroj, do t'i jap atij i cili e do Allahun dhe të dërguarin e tij. Dhe Allahu dhe i dërguari i tij e duan atë. Atëherë ne të gjithë që ishim sahab të profetit dhe që e donim Allahun dhe të dërguarin e tij, shpresuam që ai flamur të ne jepë neve. Secili prej nesh shpresoi kështu. Atëherë Hazrat Aliu tha, më falni, profeti sa më tha, thirrni Aliun. Pra, nuk thirri ndonjë sahab tjetër. Thirrni Aliun, tha. Aliu erdhi, ai kishte pas probleme me sy, me shikimin. Profeti sallallahu alaihi wasallam lyeu me pështymen e vet në sytë e Aliut dhe më pas i dha flamurin e Islamit dhe Hazrat Aliu atë ditë e rrezoi Khajberin edhe Khajberi ra në duart të muslimanëve. Dhe e treta është që kur zbriti ajeti faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, pra ajeti që tregon për mubahile, që thot që atëherë thuaj le të thirrim ne djemë tanë e ju djemë tuaj, ne gratë tona dhe ju gratë tuaj. Kur zbriti kjo ajet, atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam mblodhi Aliun, Fatiman, Hazret Hasanin dhe Hazret Husainin dhe tha, o Allah, kjo është familja ime. Kjo fin përmendet në Tirmizi. Djali i Hazret Saad bin Abi Waqasi, Musa bin Saadi, rëfen, që kur i erdi koha e vdekjes babait tim, koka e ti ishte në prehrin tim, unë mua më pëllotonin syt, a i më pa mua dhe më tha, qëfar është ajo që të bënd të qash, o biri im? I thash, nuk gjej pas te njeriun zëvendësusin tën, edhe vdekja jote po më pikullon. Atëherë Hazrat Saadi i tha, mos qaje mbi mua, Allahu i madhrishëm kurse si nuk do të më ndëshkoje, dhe unë jam prej banorve të xhenetit. Allahu Hazrat Saadi vijoi, disa njerëz ngrenë pyetje se si ka mundësi që dikush si u bë xhenetli. E këtu Hazrat Saadi thot pikrisht për veten e tij dhe tha, Allahu i madhrishëm i shpërblen besimtarët për të mirat që ata kanë bërë për hir të Allahut. Për sa u përket mohuesve, Allahu i madhrishëm edhe atyre u lehtëson dëshkimin për shkak të veprave të tyre të mira. Edhe kur mbarojnë veprat e mira, fillon dëshkimi. Prandaj, njeriu duhet i kërkojë shpërblimin atij për të cilin ai ka bërë vepra. Djali i Hazret Saad bin Abi Waqasi, rëfen, e pyeta babain tim, unë shoh që ti ke një sjellje të veçantë ndaj ensarve që nuk ke ndaj të tjerëve, pyeta, pse ke? Edhe ai më tha mua, o biri im, ke ndonjë inat kundër ansarve? Pra, këtë që po bëj ndaj ansarve, a ke ndonjë gjë që po më pyet? I thash, jo, por unë çuditem nga sjellja jote e veçantë. Hazret Saadi tha, unë e kam dëgjuar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam i cili thoshte që vetëm besimtari i mban shok ansarët dhe vetëm hipokriti mban inat ndaj tyre. Xheriri rëfen se njëherë ai kaloi pranë Hazret Omerit. Atëherë Hazret Omeri pyeti Hazret Saad bin për Hazret Saad bin Abi Waqasin. Ai tha, unë kam lënë të një njeri që ai pavarësisht se organizon pra qeverisë, ai përsëri është shumë i butë. Ai për popullin e tij mbledh ushqimin sikur milingona që mbledh farat. Në betejë ai është më trimi se çdo kush tjetër dhe mes kurëshve ai është më i dashuri. Hazrat Saad bin Abi Waqas ndroi jetë në vitin 55 pas Hijretit, në një kohë kur mosha e tij ishte 70 vjeç. Sipas disave ishte 74 vjeç, ai sipas disave të tjerë 83 vjeç. Ka një ka mendime të ndryshme për vitin e vdekjes së tij, disa thon viti 51, disa thon viti 58 pas Hijretit, edhe shumica prej historianëve thon se
i shteviti 55 gjithmonë pas hijretit. Hazrat Saad bin Waqasi la pas një pasuri prej 250,000 dirham. Hazrat Saad bin Abi Waqasi ndroi jetë në Aqiq, në vendin e quajtur Aqiq, i cili ndodhet 7 ose 10 milje larg Medinës. Nga atje njerëzit e sollën trupin e tij të pajet në krah dhe në xhamin e profetit u fal namazi i tij jenazës. Jenazën e tij drejtoi Mervan bin Hakemi, i cili ishte drejtuesi i Medinës në atë kohë. Në gjenazën e ti morën pjesës e bashortet e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe aju varros në varezën Jannatul Baqi. Në lidhje me gjenazën e Saad bin Waqasit ka një rëfim, Hazret Abdullah bin Zubejri rëfen për mes Hazret Aishës që kur Hazret Saad bin Waqasit ndroj jet, atëherë gratë e profetit sallallahu alaihi wasallam dërguan mesajin që njerëzit të asilin gjenazën brenda gjamis në mënyrë që edhe ato të merrin pjesë në namaz. Që që ata kështu vepruan dhe gjenazja u vendos për para dhomave të tyre në mënyrë që edhe ato të falin gjenazën e ti. Dhe më vonë, trupi i ti u sfostua drejt varezës. Më vonë, gratë e profetit sallallahu alajhi wasallam mësuan që njerëzit kritikuan këtë gjë. Pse e sollën brenda xhamis? Kur Aisha mori vesh këtë gjë, tha që sa shpejt njerëzit fillojnë të kritikojnë për gjërat që nuk kanë dijeni. Ata na kritikuan për këtë veprim, ndërkohë pra për faktin që pse xhenazja kaloi nga xhamia. Ndërkohë profeti sallallahu alaihi wasallam vet drejtoi udhëhoqi namazin e xhenazës së Suhail bin Bayda brenda xhamis. Ky rrëfim përmendet në Muslim. Hazrat Saad bin Abi Waqasi gjatë sëmundjes së tij të fundit kishte lënë amanet që të ndërtonin varrin e tij sikur varri i profetit, pra me tulla si lehet i thon. Edhe ky rrëfim përmendet në Muslim. Hazrat Saad bin Abi Waqasi ishte i fundit nga muhaxhiret burra që ndroi jetë. Hazrat Saad bin Abi Waqasi në kohën e vdekjes së tij nxori një gjybe leshi dhe la amanet që atë ta përdornin si qefin i tij, sepse ai atë e kishte veshur ditën e betejës së Bedrit dhe e kishte ruajtur që ajo të përdore si qefin i tij. Hazrat Sahibzada Mirza Bashir Ahmed Sahibi në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyin shkruan që Hazret, në kohën e kalifatit e Hazret Omerit radhiyallahu anhu, kur caktuan pensione për sahabët e profetit, atëherë sahabët e betejës së Bedrit atyre u caktuan pensioni veçantë. Dhe vetë sahabët e Bedrit për shkak të betejës së Bedrit shuheshin për pozitën e tyre, kështu që edhe vetë orientalisti i krishter dhe i famshëm William Mjor shkruan që sahabët e betejës së Bedrit njiheshin si njerëzit më me pozitë në shoqërinë muslimane. Saad bin Abi Waqasi kur ishte 80 vjeç dhe që ishte afër vdekjes, tha: më sillni gjyben time që kam ruajtur dhe që kam veshur në ditën e betejës së Bedrit, sot do ta përdor atë si qefin. Ishte pikrish ky sahab i cili më vonë do ta rëzonte Persin dhe do të ishte ndërtuesi i qytetit Kufa dhe do bëhe edhe guvernator i Irakut, por ai në kohën e vdekjes së tij nuk i kujton gjitha këto nderime, por e kujton gjyben që kishte veshur betejën në betejën e Bedrit dhe amanetin e fundit e lë që pikrisht atë ajo të përdore si qefini i tij, pra si veshja e tij e fundit. Pra në qoftë se dikush ka në një mendim që pse ai kishte ndërtuar një kështjell që me emrin kështjella e Sadit, tu është përgjigja që në vitet, në kohën e fundit, ai në rast par u tërhoq, jetoi një jetë të vetmuar për shkak të trazirave dhe në fund të la amanet që jo në një veshje mbretërore, por pikrisht veshja e betejës së Bedrit të bëhe qafini i tij.
Hazrat Saadi thot që ditën e betejës e Bedrit ai ishte djalë i ri dhe atëherë ai kishte vetëm një vajzë, dhe edhe deri në haxhin e fundit të profetit sallallahu alaihi wasallam ai prap kishte një vajzë. Më pas Zoti e bekoi kaq shumë sa që ai u martua në kohra të ndryshme me nëntë herë, prej të cilave ai ka pasur 34 fëmijë, 17 djem e 17 vajza. Këtu mbarojmë përmendjen e Hazret Saad bin Abi Waqqasit, edhe inshallah në xhuman e ardhshme do të përmend sahabin tjetër. Sot pas namazit të xhumas do të udhëheq disa gjenaze gajb. Gjenazja e parë është e të ndjerit Safdar Ali Gujjar sahib, i cili shërbente në kuzhinën e xhamatit në xhamin e Fazlit këtu si vullnetar. Ai ndroi jetë më 25 korrik për shkak të një sulmi kardiak, qëndroi disa ditë në spital, ndroi jetë në moshën 79 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me bekimin e Zotit kishte bërë dhe testament. Për 30 vjet ai shërbeu vullnetarisht në shobaziafat, pra në kuzhinën e xhamatit anglis. Deri në fund shërbeu mysafirëve të Mesihut të premtuar alayhis salam, pra që vinin në xhelsa dhe përgjegjësve të xhamatit. Përveç kësaj, për një kohë të gjatë shërbeu popullnetarisht edhe në gazetën Al Fazl International dhe Akhbar-e Ahmadia. Për një kohë të gjatë çështja e tij e azilit mbeti pezull dhe ai u detyrua të rrinte larg familjes për vite me radhë. Edhe kur kaloi çështja dhe familja erdhi falënderonte shumë Zotin, asnjëherë nuk u ankua se për kaq shumë kohë i u desh të rrinte larg familjes. Ishte i dashuruar në mënyrë të flaktë me kalifatin, edhe madje mund të them që ishte një shembull i rrallë. Njerëzit jo vetëm që i donte familjarët e vet, por edhe antarët e xhamatit në përgjithësi. Ishte shumë i përulur, shërbyes dhe i dashur mes të gjithëve. Ishte poet dhe këndonte ilahin në gjuhën penjabe, edhe për këtë arsye ishte i shquar mesin e xhamatit dhe shpesh edhe në xhelse selana pati mundësinë të këndonte ilahin në gjuhën penjabe. Ai vinte nga Hando Gujer nga Pakistani, ai la pas bashorten dhe 4 djem e 2 vajza. Imam Ataul Mujib Rashid sahibi shkruan që Safdar Ali sahibi, pra indieri, ishte shumë i thjesht dhe shërbyes i rall i xhamatit dhe i palodhur. Mbaj mend, thotë, më janë fiksuar 3 veti të tij. Së pari falenderonte shumë Allahun, pavarësisht nga mundësitë pakta financiare, vazhdimisht e falenderonte Allahun. Së dyti, kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit. Thotë Ataul Mujib sahibi që nuk mbaj mend që unë të kem bërë në një takim sa do të vogël qoftë me të, dhe ai të mos ketë treguar në një aspekt të dashurisë të tij ndaj kalifatit. E së treti, shërbimin ndaj besimit, ndaj fesë, e bënte me shumë përkushtim, edhe këtë e quante si fatmirësi. Vajza e tij Tahsin sahiba shkruan që në çdo çast jetës së tij ai u përpoqët të shërbente të tjerëve, edhe njerëzit që i njihte, edhe ata që nuk i njihte. Kur dëgjonte ndonjë shqetësim të tyre, na vinte në shtëpi, na tregonte emrin e tij dhe na thoshte lutuni edhe ju për të, edhe unë do lutem për të. Bonte mirësi dhe atyre u falenderonte që i kishin dhënë mundësinë për të bërë atë mirësi. Vajza gjithashtu thotë që babai ju na thoshte se ju dy vajzat jeni shumë të dashura për mua, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam tha që ai që do të edukojë dy vajzat e tij do të jetë në xhenet bashkë me mua, dhe prandaj ju dua shumë, thoshte. Vajza e dytë Razia sahiba shkruan që babai ju gjithmonë
ka dashur kalifatin dhe është treguar jashtëzakonisht i bindur ndaj porosive të kalifit. Edhe kështu na porosiste edhe neve. Kushdo që vjen për ngushëllim thoshte pra në thotë se ai na donte më shumë ti neve, në fakt ai donte të gjithë. Dhe ne deri sa ndroi jetë nuk e dinim që ai kishte një rreth kaq të gjerë shoqëror, ne dinim vetëm që ai kishte njohje vetëm ndaj njerëzve që jetonin për rreth, por shumë njerëz pas vdekjes së tij na erdhën dhe na than se çfarë lidhje të ngushtë miqësore kishte ai me ta. Edhe mua shumë njerëz më kanë shkruar letra për të, edhe çdo letër rezaton dashurinë që ai ka pasur ndaj të tjerëve dhe të tjerët ndaj tij dhe sinqeritetin e tyre. Pa kush është i till që është i dashur në çdo shtresë të shoqërisë. Dhe po kështu në çdo kush kështu më ka shkruar që epiqendra e bisedave të tij gjithmonë ishte kalifati, dashuria ndaj kalifatit. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe i bëftë dhe pasardhësit të ndjekin mirësitë dhe lutjet e tij, i dhën durim bashortes, edhe ajo prej një kohe të gjatë vjen e sëmur. I ndjeri i shërbeu me shumë dashuri bashortes edhe gjatë gjithë kohës shërbeu vullnetarisht në kuzhinën e xhamatit. Ai në fakt shërbeu më shumë se sa një i dedikuar i përjetshëm. Edhe bashkë me këtë nuk la pas dore detyrat e shtëpisë dhe gjithashtu edhe u kujdes për të fqinjet të cilët ishin anglez, pavarësisht se ky prajndjeri nuk dinte gjuhën angleze siç duhet, por prapse prapë u shërbente. Gjenazja e dytë është Ifat Nasir sahibës, e cila ishte bashortja e profesor Nasir Ahmed Khan sahibit. Ajo ndroi jetë më 3 maj në moshën 90 vjeçare për shkak se ju pushuan rrahjet e zemrës. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo u martua me profesor Dr. Nasir Khan sahibi në vitin 1951. Ajo la pas një vajzë, Aisha Nasir sahibën, e cila është bashortja e Dr. Inayatullah Mangla sahibit të Amerikës. Ndërsa në djem ajo ka lënë Zahir Ahmed Khanin, Munir Ahmed Khanin, pra Dr. Munir Ahmed Khanin, edhe këta dy djem janë martuar në fisin e Hazret Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Një nipi i saj, Nasir Ahmed Khani, është i dedikuar i xhamatit dhe sot këto tani shërben në mënyrë të shkëlqyer në kanalin e xhamatit MTA. Ka bërë shkollën e lartë në profesionin e vetë dhe pastaj e paraqiti veten si për të dedikuar jetën. Allahu ja pranoft dedikimin. Djali i sëndjerës shkruan që ishim të vegjel, jetonim me nanën dhe saher që në dil të gjumi gjatë natës e shikonim nanën duke adhuruar, duke falur namazin e tahajjudit ose duke recituar Kuranin. Dhe recitonte regullisht Kuranin dhe na kishte bërë dhe neve obligim që nuk duhet të shkonim në shkollë pa recituar Kuranin pjesën e asaj dite. Në fillim ajo ka jetuar edhe në Lahore në vitit 60 dhe shërbeu si sekretare e Lajnas, pra e organizatës së grave të xhamatit, dhe për 28 vjet qëndroi kryetarja e grave të xhamatit. Në atë kohë edhe xhamati kishte pasur shumë pak mundësi, nuk kishte mjete transporti dhe në zona të largëta u desh të shkonte në këmb, edhe ajo shkonte. Dhe në kohën e Hazret Kalifit të katërt, kur Hazret Kalifi i katërt bëri thirrje që një antarë të xhamatit të shkruanin letra antarëve të fisit që nuk ishin ahmedian, edhe ajo u shkroi. Bonte pra kërkonte mundësi që të shërbente mysafirëve të Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, sidomos gjatë Ramazanit. Dhe më pas gjithashtu një veti e saj ishte që përpiqet të bashkonte njerëzit dhe jo të përçante ata.
Vajzai Sahib Mufalni thot që ajo jetoi me shumë modesti me një që ishte dhe pra me bashortin që ishte kishte dedikuar jetën dhe lutej shumë Allahu ja ngrit nivelet në xhenet e mëshiroftë ja ngrit nivelet në xhenet edhe pasardhësit e saj i bëft që të vijojnë mirësitë të trashëgojnë lutjet e saj. Gjenazja tjetër është ndjerit Abdurrahim Saqi sahibit, i cili ishte në punës në zyren General Secretary të Gjematit Anglis. A i ndroj jetën më 31 mars inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Me bekimin e Zotit kishte bërë edhe testamentin. A i lindi më 31 dhjetor në vitin 1934 në Indi. Baba i tij ishte Rahmat Ali, në fisin e tij Ahmediat i erdhi përmes xhexhait të tij, i cili ishte sahabi Mesihut të premtuar alayhis salam, që quhej Chaudhry Karim Bakhsh sahibi. Indieri, pra Abdurrahim Saqi sahibi, ka pasur edhe hallën edhe tezën, madje dy hallat e tij ishin sahabe të Mesihut të premtuar alayhis salam. Saqi sahibi nga viti 1958 deri në vitin 1968, pra për 10 vjet me radh, shërbeu si sekretari i financës dhe si kaid i Majlis Khudamul Ahmadiyya në Jamatin Takht Hazara të Pakistanit. Pas ndarjes së Indis dhe të Pakistanit, ai erdhi në Pakistan dhe u vendos pikrisht në Takht Hazara. Në 68-ën Gjemati Takht Hazara zgjodhi atë si pra amiri i gjematit të tij dhe qëndroi në këtë pozitë deri në 74-ën. Më 13 korrik në vitin 1974 kur filluan trazirat, një grup vagabondësh sulmoi lagjen e gjematit dhe xhamin e dogjën, një pjesë të xhamis dhe shtëpinë e mysafirëve e dogjën tërësisht dhe aty afër xhamis ishte një dyqan, edhe atë e dogjën dhe veti ndjeri ka pasur një dyqan rrobash tekstili, e zaptuan dhe edhe atë e dogjën, ndërkohë ky vet ishte brenda dhe nga asfiksimi humbi ndjenjat, vagabondët e morën dhe sollën në xhami dhe aty me autopërlan njoftuan që ai gjoja kishte hequr dorë nga Ahmediati dhe kur ai u përmend e pa veten të rrethuar nga shpata dhe hanxharët, edhe kjo i la një mbres psikologjike dhe më vonë atë, pra kur do të qetësohej situata, do të transferonin në Lahore në një spital ku ai do të mjekohej për një kohë dhe aty përsëri filloi një biznes të ri dhe edhe aty ndërtoi një qendër të xhamatit ku filloi të mblidhte antarët e xhamatit për të falur namazin dhe mblidhte fëmijët dhe qindra fëmijët i mësoi, fëmijëve u mësoi Kur'anin, leximin e Kur'anit. Në nëntor ai më pas mërgoi dhe erdhi këtu në Angli, në Londër dhe deri në vitin 2020 shërbeu në zyren General Secretary të xhamatit dhe shërbente më shumë se sa një i dedikuar dhe vullnetarisht. Edhe kjo gjithmonë vinte i pari në zyrë dhe kur vonohe mëngjesi e linte mëngjesin edhe vinte në zyrë. Fëmijët thonë që çdo ditë ai recitonte Kur'anin të paktën 3 xhuze të Kur'anit. E kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit dhe gjithmonë për këtë e këshillonte edhe fëmijët. Dhe respektonte jashtëzakonisht shumë misionarët, tregohi shumë i prulur përpara tyre, pra misionarët e xhamatit dhe të dedikuarit e tjerë të xhamatit. Periudha e shërbimit të tij është më shumë se 60 ca vjet dhe gjithë kjo në mënyrë vullnetare. Djali i tij Khalid Mahmud Sahibi është presidenti i xhamatit në Angli, në një vend pra të Anglisë. Ai la pas bashorten dhe dy djem e 5 vajza. Allahu e mëshirov dhe nga ngrit nivellet në xhenet. Gjenazja
radhës është Said Ahmed Sehgal Sahibi, i ndjeri shërbeu në zyren tonë këtu të private secretary, dhe a i ndroj jetë më 12 prill në moshën 90 vjeqare. A i la pas 2 djem e 2 vajza. Fëmirin e kaloi në Kadian, edhe aty kreu edhe mësimet e para. Për një kohë të gjatë këtu në zyren time të private secretaries, shërbeu edhe kjo vullnetarisht, ishte njëri shumë i shkolluar edhe kishte edhe shije shumë të veçantë në njohuri, në dije, shumë i përpik në namazet, e donte shumë kalifatin, ishte shumë i përullur, ishte shembull i shpirtmirësis. E pash vet shpesh që takonte me shumë përullësi dhe ndjente dhimbje dhe lute që edhe fëmijët e tij të ishin të ngjitur me xhamatin. Aslam Khalid Sahibi thotë që shpesh në sofrën, pra në kohën e drekës, bisedonim në mënyrë të detajuar rreth fesë së krishterë dhe judaizmit. Dhe kishte njohuri të gjerë rreth kësaj fushe. Dhe deri në fund të jetës së tij shërbeu në moshë të shtyr, vinte nga shtëpia në shtëpi, më falni, në zyrë, dhe një ditë gjatë rrugës humbi ndjenjat dhe përsëri nuk e la shërbimin sepse e quante si fatmirësi. Kishte një shtëpi të madhe, e shiti dhe bleu një apartament pranë xhamisë vetëm që të ishte afër xhamatit. Allahu e mëshiroft dhe ja ngrit nivelet në xhenet dhe i bëft pasardhësit e tij që të vijojnë mirësitë dhe të trashëgojnë lutjet e tij. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.